Do t'ju tregojmë se si të dalësh nga karantina pa shtuar peshë fare. Qëndrimi i gjatë pranë frigoriferit, mërzia e gjithë pasojat e tjera duken sikur përballohen me lehtë për ushqim. Ekspertët nutricionistë thonë se kjo u rritë situacionet dhe krijuar nga stresi bën sens. Si pas tyre është një lloj urie emocionale dhe i bën njerëzit të ndihen me të qenë të i shpeton përkohësisht nga mërzia, teksa përballojnë izolimin. Për çfarë duhet të bërë të mos shtuar peshë? Ekspertët thonë se duhet të krijoni një lloj strukture në të ngrënë, planifikoni me saktësi orën kur të hani, ushqimet dhe porcionet të siguroni të kalojnë kohë mjaftueshëm nga vakti në vakt. Që ushqimi të tretet mirë. Hani sa më shumë perime të jetë mundur, edhe nëse kalon masën e lidhe me sasinë. Hani gjithnjëherë në pjatat e vogla, kështu që frenoni veten dhe të qoheni nga tryeza të pangopur. Pas vaktit lini vend të një ëmbëlsirë të shëndetshme, mos e keq kuptoni sepse kemi fjalën për një ëmbëlsirë psikologjike, jo nga ato me kalori. Nëse akoma ndjeni të uritur dhe më pas 20 minutash mund të ngacmoni diçka tjetër, por zakonisht pas kaq kohë trupi kupton se është mjaftueshëm i furnizuar. E kuptojmë që bota vuan për letra higjienike, ngushëllimin e gjejmë tek patatinat dhe çokoladat. Kjo gjë që është një luftë mendore, kështu që mobilizoheni. Nëse ndjeni stresuar, mos shkoni në kuzhinë.